Shohet se e merren me furnizim shpërndarje dhe posedim të lëndëve narkotike. Do thot jo e përjashtoni rastin e fjalosis në komunikacion si shkaktorin e këtyre akteve? Jo, rasti është në fakt i njohur për institucionin e zbatimit të ligjit. Grupet në fakt kanë pas përplasa dhe mërë, ka të bëjt me qështje mund të themi koridorësh apo edhe të rejnë e zonës përgjithësit të tërë dhe nuk ka të bëjt me një konflikt të rahtët që ka ndodhur. Neve e dim që personat e apostrofuara dhe të kaluarën janë morë me posedim shpërndarje të lëndëve narkotike dhe janë të njohur sigurisht edhe për institucionin e zbatimit të ligjit. Në këtë rast e mund të themi se e mund të ketë acaruar edhe ai konflikti që kanë pasur në rastin konkret, por që ndoshta është shkaktar edhe konflikti para praktikës të shkaktari për plaseve që kanë pasur në vazhdimësi. Ajo që është shqetësuese është humbja jetës në qytetare, kalimtare, e cila mund të themi u privu nga jeta vetëm pse kishte rastis tjetë në vendin e ngjarjes, dhe kjo është shqetësimi më i madh, sepse shumë qytetarë të cilët janë në një vend caktuar mund të privohen nga jeta pikërisht nga kontrolli që morën grupet kriminale, jo në institucionet e zbatimit të ligjit. Po, në fakt me që e përmendëm edhe zonjën e cila tashmë fatkeqësisht ka mbur jetën si totalisht e pafajshme në këtë mes. Gazetarja jonë Alberta Gjini është tek familja e Sëndjerës dhe dua që në këtë momentit e kaloj linjen për të kuptuar nëse ka rritur të kontaktoj me ta duke ditur që ka një ditë rëndë. Përshëndetje Jona dhe Kroni, ndodhemi pikërisht në vendin e ngjarjes ku ka ndërruar jetë nga plumbat e 26 marsit e Ndjera, ku dhe ka banesën këtu. Unë personalisht hyra dhe kontaktova me një të afërmit e saj dhe nuk ishin në dispozicionin e duhur për të dhënë një deklaratë ose detajet të tjera në lidhje me këtë ngjarje dhe na thanë që na respektonit se është një rast i rëndë. Po, pa tjetër se është një rast i rënd dhe totalisht e kuptuash me këto raste, duke qenë edhe flamuri si një gazetar i cili ka mbuluar fatkesisht raste të tila shumë shpesh. Por, Alberta, djetë është aktuar tashmë edhe koha e varrimit, apo jo? Po, pa tjetër, familjarët e të Ndjerës kanë dalë edhe me një deklarat, familja 28 vjeçares që vdiq tragjikisht pasi u çullua me armë zjarrin brëm në Prishtinë teksa ishte kalimtare e rastit ka dalë dhe me një njoftim ku në njoftim është bërë e ditur se Ndjera Zejnie Gupetini Gashi do të varroset sot në orën 15 në Dragodan. Gjithashtu, ata kanë thënë nga dora kriminale grupeve mafioze në Prishtinë si një kalimtare e rastit. Faleminderit shumë, Alberta, për këtë lidhje. Shpresoj t'ju kemi prapë në lidhje direkte në Kosova Today. Atëherë, flamur, rikthehemi në studio. Nëse flasim për ngjarjet e tilla, zakonisht një teren pak më ekspozuar ndaj këtyre ngjarjeve po del të jetë edhe lagja e Kolovicës, pasi që ka pasur në të kaluar në aksione shumë kundër trafikimit të lëndëve narkotike. Sipas këndvështrimit tonë, çka e bën më të ekspozuar këtë pjesë ndaj këtyre dukurive? Po, pas për asysh që edhe gjatë qëndrimit që kemi pasur djene të rren dhe biseda që kemi pasur me banorët, pavarësisht që të njëjtit nuk kam pranuar të flasim para kamerës, pas për asysh që e janë dirë të rrezikuar dhe sigurisht që kjo e ka shtuar dozën e rrezikut pas për asysh që rastet e fundit që ka ndodhur edhe gjuajtjet me armë dhe ne kemi marrë rrëfimet e tyre prapa kamerës duke të treguar që këtu tashme janë bërë të zakon.